shkruan Shaban Murati. Në datën 6 prill 2022, në Sezged Hungaris, ministri jashtëm i Serbisë Nikola Selaković zhvilloi bisedime me ministrin e jashtëm të Hungarisë Peter Zjarto dhe mbajtën një konferencë të përbashkët shtypi. Në këtë konferencë të përbashkët, ministri jashtëm i Serbisë Selaković, siç raportohet në faqen e ministrisë së jashtme serbe, deklaroi: "Unë dua të falenderoj Hungarinë për sjelljen e saj serioze dhe qëndrimin e saj ndaj çështjes son kryesore kombëtare, problemi i Kosovës dhe për konstruktivitetin në çdo situatë që kemi pasur deri tani për këtë." Agjencia shtetërore e lajmeve Serbis Tanjug, duke njoftuar në 6 prill për konferencën e përbashkët të dy ministrave të jashtëm, veçonte se ministri jashtëm serb Selaković i shprehu ministrit të jashtëm hungarez Zjarto mirënjohjen e Serbisë për qëndrimin e Hungarisë në çështjen e Kosovës. Është era e parë që ministri jashtëm i Serbisë lavdëron publikisht Hungarinë për qëndrime proserbe lidhur me Kosovën. Ministri jashtëm hungarez i dëgjoi lavdërimet e ministrit të jashtëm serb për Kosovën dhe me heshtjen e tij vërtetoi se në bisedime dypalëshe të dy ministrave të jashtëm kishte pasur diçka të re, që njëson të diplomacinë hungareze me qëndrimet e Serbisë ndaj Kosovës. Edhe paqen diplomate kuptojnë që nëse qëndrimi i Hungarisë ndaj Kosovës qen ka barazuar me qëndrimin e Serbisë ndaj Kosovës, kemi keqësim të klimës diplomatike dhe duhen pritur goditje direkte ose indirekte ndaj interesave të Kosovës nga diplomacia hungareze, si në Budapest, ashtu edhe në rrjetin ndërkombëtar të diplomatëve hungarez në BE dhe GJETK. Në aspektin diplomatik, këtu sinjalizohet një zhvillim negativ për interesat kombëtare të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe dalin disa pikpyetje të mëdha. Çfarë qëndrimi të ri të afërt apo të ngjashëm me qëndrimin e Serbisë po mban tani Hungaria ndaj Kosovës që meritoi kaq lavdërime publike nga ministri jashtëm serb? Apo bëhet diplomacia hungareze i thare e diplomacisë antiatlantike dhe antishqiptare e presidentit çek Miloš Zeman, i cili ka dalë kundër pavarësisë së Kosovës? A kanë bërë përçapje të duhura dhe të menjëhershme ambasada e Shqipërisë në Budapest dhe ajo e Kosovës në Budapest për të kërkuar shpjegime nga ministria jashtme e Hungarisë për këto qëndrime të reja diplomatike të Hungarisë të përputhshme me qëndrimet e Serbisë ndaj Kosovës? A ka më idiot të padobishëm në qeverisje në Tiranë që ndroi në diell se duke u mburavecur me mitin e shpikur të një të ashtu quajtur embretresh e Burgajetit e kanë mallëngjyer dhe e kanë bërë mik për kok Budapestin e tanishëm? Budapesti po tallet me udhëheqësit shqiptar sepse në intimitetin e tij politik, diplomatik, personal dhe shtetëror dhe në interesat e tij rajonal në krye të qoshes ka vënë Vučićin dhe Serbinë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.